A e dini se ngjyra juaj e syve ndikon në depresionin gjatë dimrit? Për disa njerëz, temperaturat e ftohta dhe ditët më të shkurtra sillin ndërmend brekullitë sinës së ftohtë. Net komode pran oxhakut me zjarrin bubulak, por për të tjerë kjo sim përkthehet në dëshpërim dhe mërzitje. Shkencëtarët thonë se mund të ketë një indikacion se pse disa njerëz vuajnë nga çrregullimi emocional sezonal, SAD, ndërsa të tjerë jo. Sipas një studimi të kohëve të fundit, ngjyra e syve mund të luajë një rol të rëndësishëm. Hulumtuesi i ri i botuar në një revistë, në revistën e shkencës dhe psikologjisë së sjelljes, zbuloi se njerëzit me sy të çelët ose të kaltër tentonin të kishin më pak disponibilitet sezonal gjatë dimrit, si dhe probleme me peshën, oreksin, gjumin dhe aktivitetin social. Studimi përfshinte 175 student universitarë dhe të diplomuar nga Jugu i Uelsit dhe Kipro në një moshë mesatare 24 vjeç. Arsyeja pse ngjyra e syve mund t'i bëjë disa njerëz më të prirur ndaj depresionit ose ndryshimeve të humorit mund të jenë për shkak të sasisë së dritës që mund të procesojnë sytë e një individi. Syt me më pak pigment blu ose gri, për shembull, janë më të ndjeshëm ndaj dritës, si do të thotë se ata nuk kanë nevojë të absorbojnë aq shumë për qelizat e tyre retinale për të marrë dhe përpunuar imazhe. Kjo gjithashtu do të thotë se njerëzit me nuanca të syve të hapra lëshojnë më pak melatonin gjatë vjeshtës dhe dimrit. Melatonina është një hormon i prodhuar nga trupi që na ndihmon të kalojmë në gjumë. Por disa ekspertë besojnë se shumë melatonin ose një çekuilibër i melatoninës dhe serotoninës, një tjetër hormon që rregullon gjendjen e humorit, mund t'i bëjë njerëzit të ndjehen të lodhur ose të depresionuar. Prandaj, Workman shkroi njerëzit me nuancë sysh të hapur prodhojnë melatonin më pak dhe mund të kenë rezistencë ndaj çrregullimeve emocionale sezonale, edhe pse ai thekson se nuk është garanci kundër depresionit të dimrit. Hulumtimet e mëparshme kanë sugjeruar gjithashtu se njerëzit me sy kafe ose të errët kanë më shumë gjasa të jenë në depresion se sa ata me nuancë blu. Natyrisht, Workman thotë se ngjyra e syrit nuk është as pak faktori vetëm që përcakton nëse një person do të zhvillojë depresion sezonal apo jo. Edhe njerëzit që shpenzojnë shumë orë në ambiente të mbyllura janë gjithashtu më të prekshëm ndaj rënies në depresion.